Të nderuar televizionistë, përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim me zhvillimet e ditës. 22 gozhoja armësh që janë gjetur në vendin e ngjarjes së masakrës me 4 të vrarë në Velipoj, sipas të dhënave të ekspertizës së policisë së Shkodrës, ka qenë Hasan Ferataku, ai i cili së bashku me djemt dhe nipin e tij kanë hapur zjarr të parë duke vrarë me armë zjarri dy vëllezërit Gocaj, si dhe kamarieri 20 vjeçar Musa Enzeneli. 22 gozhoja armësh janë gjetur në vendin e ngjarjes së masakrës me 4 të vrarë në Velipoj. Në vendin e ngjarjes janë gjetur 8 gozhoja armë zjarri pistolet, 5 gozhoja armë zjarri automatik, 5 gozhoja armë zjarri pistolet dhe një fishek armë zjarri pistolet me kapsol të pagoditur, si dhe 3 preva armë zjarri të dëmtuara pjesërisht. Pas të dhënave të ekspertizës së policisë së Shkodrës, ka qenë Hasan Ferazaku, ai i cili së bashku me djemtë dhe nipin e tij kanë hapur zjarr të parë duke vrarë me armë zjarri dy vëllezërit Gjocaj, si dhe kamarieri 20 vjeçar Musa Enzeneli. Në drejtim të Edmond Gocajt, sipas grupit hetimor ka qelluar Hasan Ferazaku me armë zjarri pistolet duke lënë të vdekur në vend, ndërkohë që më pas vllai i tij Jovan Gocaj, i cili ka qenë disa metra më tutje, ka qelluar në drejtim të kujtim Ferazakut duke lënë këtë të fundit të vdekur, si dhe ka plagosur Hasan Ferazakun dhe Elmelin dhe Dylin, nipin e viktimës. Ndërkohë, pavarësisht se Hasan Ferazaku ka marr plag në një rëndor, ai ka qelluar edhe në drejtim të Jovan Gocajt dhe kamarierit 20 vjeçar. Në vendin e ngjarjes janë sekuestruar dy armë zjarri pistolet, njëri lloji TT dhe tjetri Mini Glock, e cila është zgjedhur në terracën e hotelit Gjocaj, ku ka ndodhur dhe ngjarja. Policia ende nuk ka sekuestruar armën e zjarrit automatik, e cila po ashtu është përdorur në vendin e ngjarjes. Megjithatë, grupi hetimor i policisë së Shkodrës nuk e ka ndërtuar të saktë skemën e krimit dhe për këtë arsye pritet të merret në pyetje sërish Hasan Ferazaku, si dëshmitar i vetëm i arrestuar nga policia që i mbijetoj masakrës. Ky fundit në dëshminë e tij të parë ka deklaruar se kanë qenë Gjocajt ata të cilët kanë qelluar fillimisht vëllain e tij, duke lënë të vdekur në vend me tre pluma në krahror. Ekspertiza zbuloi se Edmond Gjocaj u vra me një plumb në kokë, vëllai i tij Giovanni Gjocaj me disa pluma në pjesë të ndryshme të trupit, ndërsa 20 vjeçari Musa Enzeneli u mbijetër nga një plumb në krahror. Ndërkohë, Hasan Ferazaku ka marrë një plumb në dorë, ndërsa 17 vjeçari ka marrë një plumb në pjesën e gjurit. Gjithashtu, nisi si një debat mes vëllezërve Ferazaku dhe atyre Gjocaj për pjesën e 6 logëve në plazh, por përfundoi me një masakër të vërtetë. Ngjarja e rëndë u regjistrua në orët e para të mëngjesit të së dielës. Kujtim Ferazaku, pronari i hotelit Fantazia, është përblazur me armë me vëllezërit Gjocaj, pronar të hotelit. Viktim mbetën Kujtim Ferazaku 59 vjeç, Giovanni Gocaj 25 vjeç, Edmond Gocaj 38 vjeç dhe Musa Enzeneli vetëm 20 vjeç, ndërsa u plagosën Hasan Ferazaku dhe Elmidin Dyli, nipi Kujtim Ferazakut. Musa Enzeneli është viktima më e pafajshme e kësaj ngjarje të rëndë, që kishte ditën e parë të punës si kamarier në hotelin Gocaj. Hasan Ferazaku është i arrestuar vetëm në këtë ngjarje, ndërsa policia ka shpallur në kërkim dhe tre djemtë e tij, Abedin, Shqyri dhe Besar Ferazaku, pasi dyshohet se kanë qenë bashkëpunëtor. Vetëm një ditë pas deklaratës së kryeministrit të vendit Edi Rama, i cili paralajmëroi subjektet private të lirojnë parcelat e plazhit nëse nuk kanë rregull dokumentacionin, forcat e policisë kanë zbarkuar mëngjesin e sotëm në të gjithë vijën bregdetare për të bërë verifikimet. Nga veriu në ju ka nisur sot në të gjithë vijën bregdetare në vend aksioni për lirimin e hapësirave të zëna në mënyrë abuzuese. Bëhet me dije se në Durrës janë bllokuar 30 subjekte, ndërsa dy prej tyre janë sekuestruar çadrat dhe shezlogët, ku njëri ndodhet tek kura e Dajlanit dhe tjetri tek shkëmbi i Kavajës. Në Kavaj janë evidentuar 11 parcela pa leje, ku janë hequr dhe rreth 280 çadra. Kontrolli ka filluar nga proja Gajt deri në drejtim të Karpnit, por kontrollet do të vazhdojnë në të gjithë vijën bregdetare. Ndërkohë, në Velipoj aksioni ka funduar, ku gjatë gjithë vijës bregdetare janë verifikuar 27 subjekte, dy prej të cilëve kishin zënë më shumë hapësirë publike se sa parashikohej nga leja përkatëse në Ilbenja dhe përpasoi. Në këto dy subjekte janë hequr 46 logë dhe rreth 20 çadra. Po ashtu në Vlorë policia ka nisur verifikimin e dokumentacionit të subjekteve, ndërsa në Fier aksioni ka nisur në vijën bregdetare të Semanit dhe Darzezës. Si rezultati kontrollit deri më tani janë evidentuar 3 subjekte në Darzezë dhe Seman pa leje, ku janë
kanë hequr 157 sheslog dhe rreth 76 çadra. Aksioni për lirimin e hapësirave publike në plazhe filloi një ditë pas ultimatumit të kryeministrit Edi Rama në një konferencë për shtyp. Rama paralajmëroi dje subjektet që të lironin vetë hapësirat e zaptuara pa leje ose në të kundërt, do të largohen me pahir dhe do t'i konfiskohen të gjitha çadrat e sheslogut për të mos u kthyer më. Ky operacion që nëpërbërje ka dy grupe FNSH, dy grupe të forcës së posaçme Shqiponia, shërbime të komisariatit të policisë së shtetit, policisë bashkiake dhe struktura të mjedisit të policisë bashkiake. Aksioni i policisë ka bizdisur jo pak pushuesit, të cilët kanë shprehur pak kënaqësi, duke kërkuar që të paktën të ishin lajmëruar një ditë më parë. Ndihmës sekretari amerikan për çështjet europiane dhe euroaziatike, Filip Riger, ka mbërritur në Tiranë dhe ka zhvilluar një takim me kryeministrin e vendit Edi Rama dhe kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pas takimit me kryeministrin Rama, Riger është nisur për në Selin Blu, i shoqëruar gjithashtu edhe nga ambasadori amerikan Yuri Kim, ku ka zhvilluar një tjetër takim me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Zëvendësi ndihmës i sekretarit amerikan të shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike Filip Riker ndodhet sot në Tiranë për një vizitë zyrtare. Vizita e Rikerit është një pjesë një turi vizitash në Europë, duke u ndalur edhe në Shqipëri e më pas në Maqedoninë e Veriut. Takimi i parë Riker e ka zhvilluar me kryeministrin Rama, në kryeministri dhe zgjati më shumë se një orë, ku fokusi i bisedimeve ka qenë marrëdhënia e ndërsjellë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Shqipërinë dhe bashkëpunimi më tejshëm i dy vendeve. Po ashtu, Rama dhe Riker kanë folur edhe në lidhje me stërvitjen e përbashkët Defender 21. Pas takimit me Ramën, Rikeri është drejtuar se Liz Blu, ku ka zhvilluar dhe takim me kreun e opozitës Lulzim Basha. Ai shoqëroi nga ambasadori amerikan Yuri Kim. Rikeri është pritur nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe deputetja e zgjedhur Jorita Tapaku, ndërsa kryedemokrati Lulzim Basha ka qëndruar për ta pritur brenda godinës Partisë Demokratike. Takimi zgjatet rreth 1 orë 10 minuta. Pas Shqipërisë, me një korrik, ambasadori Riker do të mbrinë në Ohër, ku pritet të takohet edhe me kryeministrin Zaev, ministrin e jashtëm Osmani dhe zyrtarë të tjerë të lartë për të diskutuar për parësitë e përbashkëta për Ballkanin Perëndimor. Aleatca për mbrojtjen e teatrit kanë ngritur akuza ndaj ambasadorit të Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka. Aleatca për teatrin akuzon Sorekën se ka patur një takim me gjyqtaren Vitore Tusha ditën e seancës për çështjen e teatrit kombëtar. Aleatca ka ngritur dyshime të forta se ambasadori i Bashkimit Evropian ka ushtruar ndikim te gjykata në favor të kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Veliajt. Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar ka bërë një akuzë të fortë ndaj ambasadorit Bashkimit Evropian Luigi Soreka. Në një prononcim për mediat, Adriana Kalaja ka denoncuar se disa momente para gjyqit për shembin e teatrit kombëtar, Soreka ka lobuar tek kryegjyqtarja Vitore Tusha në favor të kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj. Në fjalën e saj, ajo ka bërë me dije se informacioni është siguruar nga mbështetës të Aleancës për teatrin, duke pretenduar se së shpejti do të ketë dhe një kallëzim në prokurinë e posaçme për të hetuar denoncimin. Teatrit kombëtar, ambasadori Soreka ka bërë një takim me kryetaren e gjykatës, takimi i cili nuk është bërë publik, dhe mbas takimit, 5 minuta përpara seancës gjyqësore, ambasadori Soreka ka dalë nga dera e mbrapshme e gjykatës kushtetuese. Bëhet publike nëse ky takim ka qenë i programuar. Nga ana tjetër, kemi kërkuar që të bëhet publike kush ka qenë objekti i bisedimeve dhe fundit, për të mos e zgjatur, pse takimi, ndryshe nga gjithë takimet që bëjnë ambasadorët me KLG-n, me KLB-n, me SPAK-un, i bëjnë publike dhe diskutojnë dhe objektin që është diskutuar midis palëve. Kështu që për ne, fakti që kjo është mbajtur e fshehtë, fakti që ambasadori është larguar nga dera e pasme e godinës, cënon shumë njashmërin e gjykatës kushtetuese, cënon shumë pavarësin e pushtetit, dhe mbi të gjitha që cënon legitimitetin e kryetarës gjykatës apo e kujto tjetër që ka bërë këtë takim pa njoftuar dhe pa e bërë publike për mediat. Në më kote thash që ne po bëjmë gati gjithë dokumentacionit, do kallëzohet dhe penalisht, po mbi të gjitha, do bëjt me dije Bashkimi Evropian, sepse Zotis Soreka është përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, dhe ne do marim gjithë hapat ligjor
që Zoti Soreka të shpalet non grada. Nga ana tjetër, delegacioni i Bashkimit Evropian ka reaguar më një herë për akuzat e Aleancës për teatrin lidhur me ambasadorin Soreka. BIA konfirmon se ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka me 16 qershor ka takuar kryetaren e gjykatës kushtetuese Vitorit Usha, por nuk pati asnjë diskutim për çështjen e hapur për teatrin kombëtar. BIA thekson se takimi ishte pjesë e një serie takimesh që ambasadori po zhvillon gjatë ditëve të fundit në të gjithë kryetaret e institucioneve të drejtësisë për të diskutuar mbi gjendjen e zbatimit të reformës në drejtësi në Shqipëri. Delegacioni i Bashkimit Evropian rezervon çdo të drejtë për të ndjekur ligjërisht deklaratat e pabazuara në shpifje të bëra sot në media. Ditën e sotme, Aleanca për Teatrin akuzoi Sorekën se po ndikon tek gjykata kushtetuese për të favorizuar me vendimin për teatrin kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Madje, ata paralajmëruan se do të kërkojnë shpalljen non grata të ambasadorit. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Tiranës Arti Veliu ka thirrur në një takim të gjithë drejtuesit e drejtorive kriminale në rang drejtorish dhe komisariatësh. Mësohet se në takim do të analizojnë të gjitha të dhënat e qarkore së ngarkuar më herët nga drejtuesi i policisë Arti Veliu, informon zyra e shtypit të këtij të fundit. Pas ngjarjeve kriminale të ndodhura në vend ditët e fundit, kreu i policisë kriminale Tonin Vocaj ka mbledhur sot zëvendësdrejtorët e qarqeve, ku i pranishëm ka qenë edhe drejtori i përgjithshëm Arti Veliu. Mbledhja është fokusuar në analizën e direktivave të dhëna më herët, ndërsa zëvendësdrejtorët po raportojnë për rezultatet. Takimi zgjati rreth 3 orë, ndërsa analiza u përqendrua më së shumti në rezultatet e arritura për porositë e dhëna më parë për lokalet që frekuentohen nga persona me precedent kriminal, informacionet dhe arrestimet e bëra për persona që lëvizin me armë pa leje, situata e kanabisit në vend, operacionet, gjendjet e hetimit dhe zbardhjet e ngjarjeve kriminale. Gjithashtu edhe për evidentimin dhe reagimin ndaj ndërtimeve pa leje. Mbledhja vjen pa kohë pasi Arti Veliu mblodhi drejtuesit e qarqeve dhe pritën që vartësit e tij të analizojnë çfarë ka përmbushur nga porositë e dhëna. Një nga pikat më të rëndësishme është ajo e zbardhjes së ngjarjeve kriminale që kanë tronditur vendin. Bie në sy fakti se mbledhja u zhvillua jo me drejtorët e qarqeve, por me zëvendësit e tyre. Një mesazh i qartë pas paralajmërimit të ministrit të Brendshëm Blendi Çuçi, i cili u shpreh dy ditë më parë se do të ketë ndryshime në postet e larta të drejtuese të policisë së shtetit. Një paralajmërim të tillë bëhet edhe një ditë më parë nga kryeministri i vendit Edi Rama. Këshilltarët socialistë të Vlorës kanë paralajmëruar se do të nisë një hetim ndaj kryetarit të bashkisë Dritan Leli. Duket se ky është hapi i parë për të larguar dhe largimin e tij nga detyra pas tre dështimeve të mbledhjeve të këshillit bashkiak, këtë herë në pamundësi të hapjes së dyerve të Petro Markos, mbledhja u zhvillua në oborr, por edhe online. Këshilltarët e Bashkisë së Vlorës zhvilluan mbledhjen në ditën e sotme në rrugë përballë teatrit Petro Marko. Sot këshilltarët kanë shkuar pranë teatrit, aty u kanë vendosur karriket përballë këtij institucioni që shndron i kyçur. Këshilltarët kanë vendosur një tavolinë ku është shënuar dhe emri i Lelit, edhe pse kanë qenë dieni se kryetari i bashkisë nuk do të jetë i pranishëm. Leli ndodhet për një vizitë pune në Itali, ndaj nuk do të ishte prezant në mbledhje. Leli lajmëroi një ditë më parë se nuk do të ishte i pranishëm për shkak të agjentës së planifikimit. Këtë e pohoi me anë të një videoje që publikoi në rrjetin social Facebook, ku bëri të ditur se Këshilli është njoftuar për mungesën e tij. Nga ana tjetër, socialistët në oborrin e teatrit miratuan dy vendimet që kishin të bënin me ndihmën ekonomike dhe ndihmën për fëmijët në kopshte dhe qerdhe, duke i dërguar mesazh Dritan Lelit se puna e Këshillit nuk do të ndalet. Pas mbledhjes, socialistët kërcënuan Lelin me hetim për një fond shtesë për ujësjellësin Narcs Vernec. Në Vlorë, përplasjet politike mes Dritan Lelit dhe këshilltarëve socialistë janë intensifikuar kohët e fundit, ndërsa për një muaj janë thirrur 15 këshilli, herë nga socialistët e herë nga Leli, por asnjëherë nuk janë bërë bashkë. Ditën e sotme, Banka e Shqipërisë hedh në treg dy prerje të reja të kartë monedhave, ato të 1.000 lekëve dhe 10.000 lekëve, që vinë për herë të parë në tregun shqiptar, të prodhuara me teknologjinë më të fundit, të cilat lehtësojnë identifikimin nga publiku, rrisin gjithashtu besueshmërinë te paraja kombëtare edhe bëjnë më të vështirë falsifikimin e tyre.
Prej ditës së sotme 30 qershor 2021, Banka e Shqipërisë hel në treg dy prerje të reja të kartmonellave, ajo 1000 lek dhe prerja 10000 lek, që vjen për herë të parë në tregun shqiptar. Në të dyja kartmonellat janë me elemente të shumta sigurie dhe të integruara me elemente kombëtare. Kartmonella 1000 lek që e kemi në përdorim çdo ditë është me të njëjtat elemente kombëtare, por vjen me elemente shtesë të stilizuara, hologram dhe fill sigurie për të bërë të pamundur falsifikimin e saj. Ndërsa kartmonella 10000 lek, që është në irsinë e sirive të reja, është me portretin e poetit Azdreni, i cili ka bërë edhe himnin kombëtar. Kjo prerje ka një varg të himnit dhe një sër elementesh sigurie, të prodhuara me teknologjinë më të fundit, të cilat lehtësojnë identifikimin nga publiku, rrisin besueshmërinë te paraja kombëtare dhe e bëjnë më të vështirë falsifikimin. Kartmonellat e reja do të jenë në qarkullim së bashku me ato ekzistuese dhe do të mund të përdoren nga bankat, bizneset dhe qytetarët si mjet pagese me kurs ligjor. Më herët, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Kent Seiko sqaroi se arsyet e emetimit të kartmonellës me vlerë 10000 lekë vjen si nevojë zhvillimit ekonomik të vendit dhe që është një ngarkesë e tregut prej vitesh. Policia e shtetit vijon kontrollet të shtruara në vend që pas aksidentit të së premtes në aksin në rrugor Fier Vlorë ku përplas për vdekje, familja me 4 antar gjatë orëve të mbrëmjes së kaluar në tere ka zbritur gjithashtu edhe kreu i policisë së Tiranës Arti Veliu, i cili ka parë nga afër shkeljen e shoferve të cilët lëviznin me shpejtësi nga 133 km/h deri në 170 km/h. Pas aksidentit tragjik pak ditë më parë në autostradën Fier Vlorë ku humbën jetën 4 anëtar të një familje, policia e shtetit ka vijuar kontrollet e shtuara në vend. Gjatë mbrëmjes së kaluar ka zbritur në terren edhe kreu i policisë së shtetit Arti Veliu, i cili ka inspektuar nga afër shkeljet e shoferëve të cilët lëvizin me shpejtësi nga 133 km/h deri në 170 km/h tek mbikalimin në rrugën interurbane të Tiranit Basan në segmentin Sauk Tek. Veliu ka komunikuar drejt për drejt me punonjësit e policisë rrugore që kryenin në me radar dhe me patrullat e tjera të policisë rrugore ku ka kërkuar tolerant zero, të mos tolerohet asnjë rast i shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor që janë burim potencial për përfshirjen dhe ngjarjet rrugore e përpasoi për jetën e përdoruesve të rrugës. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Arti Veliu në orët e fundit të mbrëmjes ka inspektuar në terren funksionimin e radarëve dhe gjatë natës në disa akse rrugore. Gjatë bisedës me punonjësit e policisë, drejtori i përgjithshëm është shprehur se brenda pak ditësh do të jenë në dispozicion të policisë rrugore dhe katër radar të tjerë, kamerat dhe mjetet të pa uniformuara për të patrulluar në gjitha akset rrugore, kryesisht në ato ku janë konstatuar dhe aksidentet me pasoj fatale për jetën, me qëllim evidentimin dhe dëshkimin e çdo shkelësi të kodit rrugor, kryesisht shpejtësitë e normave të lejuara, parakalime të gabuara, manovra të rrezikshme në rrugë, drejtim mjeti në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur, përdorim të celularit gjatë drejtimit të automjetit, mosvendosje të rripit të sigurimit dhe kaskës mbrojtëse, si dhe shkelje të semaforit, thuhet më tej në njoftimin e policisë. Gjykata e Durrësit ka mbajtur në burg 55-vjeçarin Sulo Paja, drejtues të kamionit ku kapën 17 kg heroinë tentativë për trafikuar drejt malit të Zi. Para policisë dhe tokave të zeza, shoferi nga Vlora mohoi përfshirje në trafik, duke deklaruar se ishte i punësuar dhe nuk mban përgjegjësi për ngarkesat. Shoferi i kamionit ku kapën 17 kg heroinë në tentativë për të trafikuar drejt malit të Zi mbrëmjen e 26 qershorit mbetet në qeli. Gjykata e Durrësit caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Sulo Pajon, banor i Florës. Mjeti që ai drejtonte u ndalua fillimisht në doganën e Hanit të Hotit, në dalje drejt malit të Zi, ku sipas pretendimeve do të ngarkohej me madhra, por një modifikim gjallë dyshime për trafik droge. Drejtuesit të doganës vendosën që t'ia dërgonin në Durrës, ku mjeti kaloi në skaner i cili uloj dhe trokën. 55-vjeçari Pajo në dëshminë e tij në polici mohoi përfshirje në tentativën e trafikut të drogës. Ai deklaroi se ishte i punësuar dhe nuk mban përgjegjësi për ngarkesën, por detyra e tij është vetëm ta dërgojë mjetin në destinacion.
Këtë qëndrim 55 vjeçari nga Vlora mësohet se e mbajti dhe para tokave të Zeza, por që nuk shpëtoi nga burgu për tentativën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Ndërkohë, burimet thonë se prokurorët do të analizojnë telefonin e shoferit 55 vjeçar në kuadër të hetimit për të zbuluar porositësit e lëndës narkotike dhe pritësit në Mal të Zi. Kjo ishte tentativa e dytë e trafikut të lëndëve të forta narkotike nga Shqipëria në harkun e një jave. Me 18 qershor në portin e Durrësit u kapën 324 kg kokain me një kamion që tentohej të kalonte tranzit drejt Italisë. Për rastin në fjalë, mbeti në qeli shoferi nga Maqedonia e Veriut. Si me të tjera informacione, shtetasit e Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi do të mund të udhtojnë në vendet e Bashkimit Evropian. Heqja nga lista e kuqe e udhtimeve bëhet për shkak të situatës së favorshme epidemiologjike në këto tri shtete. Ndërkaq, para dy javëve në listën me rrezik të ulët nga COVID-19 ishte e përfshirë edhe Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Shtetasit e Kosovës, Bosnjë e Hercegovinës dhe Malit të Zi do të mund të udhtojnë në vendet e Bashkimit Evropian edhe pa nevojë të domosdoshme. Shtetet anëtare të BE-s u pajtuan të mërkurën me propozimin e përgatitur nga presidenca portugeze e Bashkimit Evropian. Ky vendim nënkupton se qytetarët e këtyre vendeve, përfshirë ata që nuk janë të vaksinuar kundër koronavirusit, do të mund të udhtojnë në vendet e BE-s. Heqja nga lista e kuqe e udhëtimeve bëhet për shkak të situatës së favorshme epidemiologjike në këto tri shtete. Ndërkaq, para dy jave, në listën me rrezik të ulët nga COVID-19 ishin përfshirë edhe Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Pavarësisht se këto shtete largohen nga lista e kuqe e udhëtimeve, qytetarët e këtyre shteteve duhet të respektojnë edhe disa rregulla të tjera kundër pandemisë. Lehtësimi i kushteve për udhëtim në vendet e Ballkanit Perëndimor vjen pikërisht në kohën kur një numër i madh i qytetarëve me banim në shtetet e BE-s me prejardhje nga ky rajon shkojnë në pushime vjetore. Përfaqësuesit e përhershëm të vendeve anëtare të BE-s diskutojnë sot draft listën e re, e cila përveç vendeve të Ballkanit Perëndimor përfshin edhe Kanadan, Moldavin, Armenin, Azerbajxhanin, Jordanin, Arabin Saudite, Katarin dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Ambasadorët e BE-s tashmë e kanë miratuar atë. BE-ja i ajornon listat çdo dy javë në përputhje me situatën epidemiologjike në secilin vend veç e veç. Për të siguruar statusin e një vendi të sigurt, ai duhet të regjistrojë maksimumi 75 raste pozitive me koronavirus për 100.000 banor në 14 ditët e fundit. Në muajin maj, Bashkimi Evropian ka miratuar edhe të ashtu quajtën fren emergjence, në bazë të së cilës mund të riaktivizohet ndaleza udhëtimit për vendet ku situata epidemiologjike përkeqësohet me shpejtësi. Vendin për të disa ditradhësi nuk ka shënuar asnjë humbjetje nga koronavirusi, duke bërë kështu që numri total i viktimave që nga fillimi i pandemisë të vijojë të mbetet në 2456, ndërkohë Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se në 24 orët e fundit janë kryer 3138 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 7 qytetar. Konkretisht u zbuluan 4 raste të reja infektimi në Tiranë dhe nga një rast në Shkodër, Durrës dhe Elbasan. Si pas Ministrisë së Shëndetësisë, aktualisht janë 56 pacientë aktiv me COVID-19 në gjithë vendin, ndërsa 4 qarqe aktualisht nuk kanë asnjë rast aktiv. Në spitalin infektiv vijon të jetë vetëm një pacient i shtruar, i cili po merr trajtim spitalor të specializuar, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit rezulton se janë shëruar edhe 7 qytetarë nga virusi, duke çuar numrin e të shëruarve në 130.009 që nga fillimi i epidemisë. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike informoi se Kosova për të disatën ditëradhasi dhe në këto 24 orë nuk ka shënuar asnjë humbjetje nga koronaviruse, duke bërë që numri i viktimave që nga fillimi i pandemisë të mbetet në 2258. Ndërkohë, nga 1648 testime të kryera në 24 orë, 9 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit rezulton se janë shëruar nga virusi dhe 8
8 qytetar, duke çuar numrin total të të shëruarve deri më tani në 105.333. Kosova ka aktualisht 167 vatra aktive të virusit, në një kohë që numri rasteve pozitive në total ka shkuar tashmë në 107.758. Sa i përket procesit të vaksinimit, u tha se në 24 orët e fundit janë dhënë 7.361 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa prej fillimit të vaksinimit më 28 mars, në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë në total 179.029 doza të vaksinës. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi se Serbia është e gatshme për një kompromis me Kosovën dhe se në fund i takon popullit që të vendosë. Pavarësisht deklarimeve për kompromis, Vučić tha se Kosova nuk do të marrë kurrë një ulse në OKB. Presidenti Aleksandar Vučić deklaroi se Serbia është e gatshme për një kompromis me Kosovën dhe se në fund i takon popullit që të vendosë. Vučić deklaroi se është vetëm mit se Kosova është e jona, por gjithashtu se është vetëm mit se Serbia dhe populli serb nuk gëzojnë ndonjë të drejtë në Kosovë. Është se gjithçka është e lehtë dhe e thjeshtë dhe se ne duhet t'i themi botës që të largohen nga Kosova sepse është vetëm e jona. Nuk është e lehtë të kombinosh atë me atë që është situata reale. Por është gjithashtu një mit se Serbia dhe populli serb të mos gëzojnë asnjë të drejtë në Kosovë. Pa një zgjidhje kompromisi, kjo do të thotë që dikush mund të mbështesë konfliktin midis serbëve dhe shqiptarëve, dhe kjo mund të çojë në katastrofë dhe konflikte që askujt nuk i duan, tha Vučić. I pyetur se çfarë është një kompromis, ai tha se edhe sikur ta dinte, nuk do të thoshte pasi një zgjidhje kompromisi do të arrihet në një mënyrë që të dy palët të lëshojnë pe. Ne kemi nevojë për një mënyrë racionale, pragmatike për të zgjidhur atë problem. Duhet kohë për të krijuar besim midis Beogradit dhe Prishtinës, tha Vučić. Pavarësisht deklarimeve për kompromis, Vučić tha se Kosova nuk do të marrë kurrë një ulse në OKB. Vučić ka thënë se në takimin e ardhshëm më 29 korrik pritet të ketë një emërtim të ri për nismën mini Schengen. Në samitin e ardhshëm ne do të japim një emër të ri kësaj nisme. Ajo nuk do të jetë mini Schengen. Ne do të përpiqim të prekim disa tema të reja me 29 korrik, luftën kundër katastrofave dhe tërmeteve, tha Vučić, transmetojnë mediat serbe. Të nderuar të rishikues, kemi pritur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne do të takohemi në edicionet e tjera. Deri atëherë, kalofshi të mirë dhe mirë takofshi.